Besimtarët e krishterë ortodoks sot kremtuan të dielën e 12 të Llukait, mesazhi kryesor I së cilës është Mirënjohja dhe Falënderimi ndaj Perëndisë. Sëmundjet, sfidat dhe vështirësitë që ofron jeta, njeriu ftohet t'i kalojë duke u drejtuar Perëndisë. Përballë këtyre faktorëve, lutja tek Perëndia është veprimi më I rëndësishëm I njerëzit, si dhe Mirënjohja dhe Falënderimi që duhet I drejtojmë atij. E njëjta gjë ndodhi me 10 lebrozët, sëmundje lëkurës, e pesazhit ungjëllor të Sodom, të cilët u shëruan nga ndërhyrja mrekullibërse e Perëndisë. Nëntë prej tyre nuk u kthyen për falënderim, por u larguan, dhe vetëm njëri u kthye dhe falënderoi Perëndin për mrekullin që u bë tek ai. Në pasazhin e sotëm ungjëllor, personi vetëm që u kthye dhe falënderoi Jezu Krishtin nuk mori vetëm shërimin nga sëmundja që mundonte, por edhe zbulimin e besimit të tij. Mirënjohja është e lidhur fort me besimin, dhe besimi është fuqia që gjendet brenda njerëzit dhe motori I lëvizjes dhe komunikimit të njerëzit me botën. Kur mungon besimi, nuk mund të krijohet dot as komunikim, as mirënjohje dhe as më tepër dashuri. Gjithashtu, sot në kishën ortodokse kremtohet kujtimi I Shën Andonit të Madh, themeluesit të murgjërisë, që në moshë të re ai ndau pasurinë të varfrit dhe iku në shkretir ku bëri një jetë asketike. Për shkak të virtytit dhe shenjtërisë që arriti, u bashkuan me mira njerëz që dëshironin jetën kushtuar Perëndisë. Mirënjohje dhe falënderim për Perëndin dhe për të gjithë ata njerëz që me mënyra të dukshme dhe të padukshme na ndihmojnë në jetën tonë. Duke patur parasysh shembullin dhe mirënjohjen e lebrozit dhe virtytin e shenjtërisë në Shën Andonit, besimtarët përpiqen të bëhen njerëz më të mirë, duke ndikuar pozitivisht në familjen, në ambientin e punës dhe në shoqëri.